Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi së bashku në studio në një ekspertizë asaj çfarë ndodhi pas zgjedhjeve të 14 majit të këtij viti për pushtetin vendor, sigurisht që palët sidomos grupet e interesit në bashkëpunim apo edhe në një ftesë zyrtare për krehun e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve zoti Celibashi kanë dhënë kështu ekspertizën dhe gjetjet e tyre dhe çfarë mund të bëhen rikuperimet dhe përmirësimet në të ardhmen. Ana tjetër, në fakt, pas këtyre zgjedhjeve, rezulton se edhe KAS, po edhe organi kolegji zgjedhor, po edhe vetë KSZ-ja tashmë do të rikonfirmoj, ka rikonfirmuar të mbahen zgjedhjet të reja se përket bashkisë Rogozhinës, pas atyre të cilat u konstatuan edhe në kutit pas rihapjes së kutive të votimit, një tjetër bashkie cila duket se do t'i nështrohet në vazhdimësi edhe procesit rizgjedhjeve është edhe ajo e bashkisë Kuksit, ku si rjedhoj e lënjës në arrest me burg të ish kryetari tashmë zotit Gjici të duhet që të kemi përsëri zgjedhje në këtë bashki. Por, të tira detajene do të kemi mundësi ti diskutojmë edhe për gjatë kohës që do të mbahen këto zgjedhje. Ajo çfarë do duam të bëjmë në këtë studio është pikërisht se çfarë do të ndodhë dhe një pikpyetje madhe çfarë do të ndodhë edhe me bashkinë e Himarës ku në fakt kryebashkiaku i zgjedhur nga procesi i 14 majt është ende në masën arrest me burg. Këto dhe shumë detaje tjera i diskutoj në studio me profesorin, ekspertin e çështjeve zgjedhore, zotin Kristaq Kume. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Profesor, doja ta nisja pak me një aktivitet që ju keni mbajtur para disa ditësh, ku pjesë tryezës këtij aktiviteti dhe pasqyrimit evidencave dhe gjetjeve që keni bërë ju, atë çfarë sugjeroni ka qenë dekreu i KQZ, sigurisht një institucion i rëndësishëm në procese zgjedhore në vendin tonë. Çfarë diskutuat në atë takim? Cilat ishin gjetjet tuaja? Në këtë takim ne kam informacione lidhur me rezultatet e punës së bërë për vlerësimin e indeksit të integritetit të zgjedhjeve. Po. Është një indeks i cili tashmë është i përdoret në shumë vende të botës. Metodologjia e tij është hartuar në një grup i drejtuar nga profesori Shanoris Pipa. Në Shqipëri, ky grup e ka provuar, e ka përdorur dy herë këtë metodologji në zgjedhjet 2013 dhe në zgjedhjet 2017, tek ne për herë të parë në 2015 ka qenë IDM-ja, Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim që ka bërë vlerësimin e zgjedhjeve lokale të atërshme mbështetur, pra duke i referuar kësaj metodologjie, kurse në 2021-shin, në zgjedhjet e 2021-shit, Instituti Shqiptar për Zhvillimin e Zgjedhjeve e realizoi plotësisht dhe fjalë për fjalë ashtu siç kërkohet në këtë metodologji vlerësimin e këtij indeksi. Indeksi është një numër në fund fare që merr vlera nga 0 deri tek 100 dhe që ky interval 0 në 100 ndahet në nën intervale sipas cilat deri në 40 pikë zgjedhjet konsiderohen se janë pra referuar plotësimit të standarde janë në nivel shumë të ulët nga 40 deri në 50 në vlerësimi është i ulët, 50 deri në 60 vlerësim i mjaftueshëm ose i moderuar që quhet, 60 deri në 70 i lartë dhe mbi 70 shumë i lartë. Të gjitha vendet të cilat realizojnë procese zgjedhore që indeksi i cilat vlerësohet deri në nivel i moderuar, konsiderohen sipas hartuesve të kësaj metodologjie se janë vendet të cilat përballen me sfidën për zhvillimin e tyre demokratik, për zhvillimin e zgjedhjeve demokratike. Rezultatet e vlerësimit të këtij indeksi për këto zgjedhje na treguan se edhe kësaj radhe ne vazhdojmë të mbetemi në nivelin e vendeve që i plotësojmë standardet në mënyrë të moderuar, do me thënë jemi, vazhdojmë të jemi një shoqëri që kemi sfid të madhe për të përballuar atë që lidhet me zhvillimin e zgjedhjeve në plotësim të standardeve për të konsideruar si zgjedhje demokratike, sipas gjithmonë duke referuar standardeve. Në krahasim me ky indeks, në krahasim me atë të vlerësuar nga ne në 2021-shin, tregon se ne nuk kemi bërë progres gjatë kësaj periudhe. Kemi një regres. Regresi është i vogël. Mbetemi po prapë në të njëjtën fashë, pra të moderuar, por ulet vlera e përgjithshme e indeksit, ulet me 4.4%. Ndërkohë, në qoftë se do t'i referohemi arsye pse ka ndodhur një gjë e tillë, pse ne vazhdojmë të mbetemi të tillë në indeksin e integritetit të zgjedhjeve,
I gjejmë duke ju referuar dhe këtë ne analizuam atë ditë me kolegët tanë, që ishim letë të gjithë së bashku, indikatorët që përdorën për presim e indeksit. Dhe indikatorët janë gjithset 11 të cilët përshkruen të gjithë procesin zgjedhor, nga momenti i punës që duhet bërë për hartimin e legislacionit, deri në shpallën e rezultatit përfundimtar pa mënyrën se si organet përgjegjëse me ligj sillen ndaj detyrës për përfundimin e procesit zgjedhor. Për këtë gjë, secili nga indikatorët për të vlerësuar në mënyrë sasiore, pra me numër, edhe këta merren në konsiderat faktorë të ndryshëm që ndikojnë në të. Dhe ajo që ne kemi bërë ndryshe nga metodologjia në Norris Pipers është nuk mbajmë në konsiderat 49 faktor, por 151 faktor. Për të pasuruar sa mirë që tjetë e mundur situatën në cilën zhvillohen proceset zgjedhore këtu në Shqipëri. Dhe kësaj radhe ne na rezultoi se vazhdojnë të kemi probleme shumë të mëdha në integritetin e zgjedhjeve, në fazën ose në indikatorin që pasuron fushatën zgjedhore. Në indikatorin kësaj radhe që pasuron legjislacionin dhe po ashtu në indikatorin që pasuron regjistrimin e kandidatëve dhe e subjekteve zgjedhore. Këto ishin tre indikatorë të cilët kanë pasur regres edhe në krahasim me zgjedhjet e 2021-shin dhe që efekti tyre është në regresin që ka pasur vetë indikatori në përgjithësi indeksi. Dhe se cilët janë pastaj faktorët të cilët kanë bërë që të vlerësohen të tillë këto tre indikatorë dhe të tjerë së bashku me ata. Kjo është pjesë e diskutimit që kemi bërë, pjesë e materialit i cili është bërë publik tashmë dhe këtu është do shumë një, kohë që ta është diskutim. Taktike më së shumti. Është vlerësim sasior që e kthen vëzhgimin e procesit zgjedhor në një proces kërkimor shkencor. Sasior është tamam vlerësim sasior që i bëhet një procesi në ato që quhen shkencat politike. Dhe është për të vlerësuar e gjithë puna që keni bërë profesor Kume, pa diskutim duhen proceset të tilla për të kuptuar se ku ne kemi mundësi të përmirësojmë dhe të ecim gjithë bashkë, se cili duke marrë funksionet dhe detyrat e ti, qoftë për integritetin, qoftë për standardizimin, qoftë për zgjedhjen dhe pastërtinë e figurës së kandidatëve apo subjekteve zgjedhore. Tani, e parë, kjo është një çështje dhe vërtet ju përshëndesim dhe ju përgëzojmë. Në atë çfarë ndodh në fakt, si derivat ose pas 14 maj dhe zgjedhjeve për pushtetin vendor, ka treguar një çështje e cila nuk ishte shumë prezente, ose në një farë kuptimi është e pa precedent, çështja Beleri, dhe pikpyetja e madhe sot shtrohet, si zgjidhet çështja Beleri, ose thënë ndryshe për qytetarët e kryetarit të zgjedhur nga këto zgjedhje me votë nga qytetarët e Himarës, zotit Fredi Beleri, por që për arsyet e një hetimi, a i ndodhet në masën arrest me burg. Qo se si zgjidhet problemi, këtë nuk kemi se ta kërkojmë ne dhe të vrasim mëndjen. Jo, nuk e vrasim, po ka një pikpyetje. Në kuptimin e përgjithshëm të fjalës, jo, unë dhe ju. Këtë e ka të zgjidhur ligji. Atëherë, si e zgjidh ligji këtë? Si e ka zgjidhur më sa? Si pas dhe në zbatim të ligjit, duke qenë se zoti Beleri, ndodhet në këto kushte, i ndaluar, pra. Mbi të nuk veprojnë më asnjë nga pjesët e legjislacion shqiptar që kanë të bëjnë me zgjedhjet. Por është legjislacion që kanë të bëjnë me situata të tilla. Dhe ky legjislacion njeh mundësinë që edhe në kushtet kur je i ndaluar, mundet që të realizosh diçka e cila nuk të kërkon që ti jesh brenda atij mjedisi, pra të marrësh leje. Gjë që zoti Beleri e ushtroi këtë, u përpoq që të përfiton nga kjo mundësi dhe bëri kërkesën në gjykatën speciale, që t'i jepej mundësia i shoqëruar të shkonte në mbledhjen e këshillit për të bërë betimin. Natyrisht ligji thot pasaj kushtet duhet të plotësosh dhe kushtet që duhet të plotësohen për të përfituar nga kjo hapësirë që të krijohet legjislacioni, nuk ishin ato që janë kanë të bëjnë me rastin Beleri, ndaj nuk i dha kjo. Kjo është drejtë. Që do të thotë, jemi në kushtet ku në bashkinë e Imarës kemi një kryetar të zgjedhur, por që nuk mund të ushtroj dot detyrën e tij, sepse për këtë duhet me domosdoshmë që të përfundoj edhe në procedura e fundit. Dy procedurat kryesore i ka realizuar. Pra, procesi zgjedhor, dhënia e mandatit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, certifikimi i këtij mandati nga gjykata e rrethit të Vlorës, to kanë përfunduar, duhet dhe betimi që ai të fillojë të ushtrojë mandatin. Ka mandat, po nuk e ushtron dot.
Në të tila rase, që bëhet, nuk ka boshllëk legislacionit. Në tila rase, legislacionit thot, vazhdo në detyr, a i që ishte, a i që është, aktualisht, kryetar, pra, zoti Gora. Pra, sa ko fizikisht, nuk ka e kishte të pamundur, zoti Beleri, të bënte betimin, do të thot që letra e drejtuar këshillit, antarve të këshillit bashkiak të Himarës, nuk ja favorizon dhe nuk ja jep këtë fuqi, zoti Beleri? Jo, letra, qa letra? A i ka adresuar një letër, në fakt, për të përshëndet, po. Në të cilën ka denonsuar, apo ka shpëror konsiderat dhe mendimet e ti, para të që pëndote, me kërkesën e ti, dhe pse është atje. Po kjo nuk do të thot, nuk ka lidhje fare me në cilën që po flasim ne. Marjen e të drejtës për ushtrimin e mandatit. A i mund të ushtrojë në mandatin, vetëm po të bënde betimi, gjithë që se pëndot, nuk ka mundësi të bëj dot, në këto kushte që e parashikon ligji një gjë të tillë, që do të detyrën e kryetarit bashkisë do të vazhdoj ta kryej zoti Goro deri në momentin kur të zgjidhet problemi i zotit Bejleri dhe ky problem për të zgjidhur tashmë është detyrë dhe drejtë e legislativ e gjyqësorit. Pra duhet të përfundoj procesi i penaliti, procesi që mund të ketë dy rezultate. Të shpallët i pafajshëm, dhe pas asaj i shkon dhe bën betimi dhe vazhdon detyrën e kryetarit, të shpallët i fajshëm dhe në këtë rast mbi të do të veproj ligji për dekriminalizimin, si pasojë të cilës, pas asaj fillon procedura për të realizuar zgjedhjet e reja për kryetarin e bashkisë të Himarës. Kjo është situata, nuk ka tjetër. Profesor, tani, në mënyrë hipotetike, pyetja ime është për rastin e parë. Pra, do të presi në kushtet ku është dhe detyrën e ti do të ushtroj ish kryetari në që ka qënë për para zjedhet 14 majt, kush do qofta i, dhe a i do të mbetet në gjukat ose me këtë mas deri sa ti aprovohet pafajsia. Nëse kjo ko është, po themi, po, në mënyrë hipotetike, shkon më shumë se sa 12 muaj. Dhe mbas 12 muajsh supozojmë që merr pafajsinë. Çfarë ndodh me mandatin e kryebashkiakut? Ai sa ka mbetur? Kjo, po, po, patjetër. Ai sa jo, po pra, dakorda dhe kuptova, po ai sa ka mbetur? Ai sa ka mbetur, po. Nuk fillon që në momentin që ti merr betimin ke 4 vjet tash. Jo. Pra nuk penalizohet në këtë aspekt. Ai sa ka mbetur periudha kohore në momentin që ke marr pafajsinë mund të ushtrosh detyrën e kryetarit. Por nuk ka asnjë mundësi ndryshe që ta bëj. Ora mund të bëj edhe një gjë tjetër, jam. Të kërkohet që ta bëj betimin online. Po. Sot jemi në proces digitalizimi, po. Mund të bëhet online, nuk është e shkruar diku në ligj, po s'ka rëndësi se nuk është e shkruar. Mund të ketë një dakordsi dhe të bëjë një gjë të tillë. Unë do të thoshë që në qoftë se do veprohet në këtë mënyrë, atëherë pozitat e tia në kuptimin e të ardhmes, se kësaj gjë, ballë për ballë, kësaj gjë, do të vështirësohen më shumë se sa këto të sotme. Sepse do të ndodhet pastaja në kushtet e marrjes apo jo të mandatit edhe në veprimin e një faktori tjetër, përveç se kohës dhe mënyrës se si do ta trajtojë gjyqësori problemin e tij, sa kohë do t'i duhet për ta përfunduar këtë problem, do ndodhet edhe në veprimin e kohës që parashikohet në ligjin për vetëqeverisjen vendore, sipas të cilit një dispozite të këtij ligji në të cilin thuhet që nëse kryetari i bashkisë dhe po që se betohet që edhe virtualisht merr mandatin e kryetarit të bashkisë, nuk është prezant për 3 muaj në detyrë, Këshilli bashkiak ka të drejtën thuhet në këtë që të kërkojë ndërprerjen e mandatit të tij. Kështu që mund të kërkojë ndërprerjen e mandatit nëse ai do ta marrë mandatin nëpërmjet betimit në këtë mënyrë, siç thash unë, nëse do të konsiderohet. Por nëse nuk bëhet një gjë e tillë, pra mbetet kështu që ka mandat, por nuk e ushtron mandatin, bitë nuk vepron një gjë tjetër, sepse unë shpesh kam dëgjuar këtë gjë që kjo gjë mund të ndodhi pas 3 muaj, pas 4 muaj, aty hiqet e drejta për ky mandat që ka fituar, sepse nuk ushtron detyrë, jo. Në legjislacion thuhet që nuk është bërë betimi, thonë. Për sa kohë që ai nuk ushtron detyrën, nuk e ushtron këtë detyrë, nuk vepron ky ligj, pra kjo dispozitë nuk vepron. Që do të thotë, e ardhja e tij do të varet vetëm nga mënyra se si gjyqësorët do të zhvilloj procedurat, do t'i duhen 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj, asa do t'i duhen për ta shpën deri në vendimin final të ti.
Dhe vendimi final, siç e thash në kryet e herës, është ai i cili e ndan shapin nga sheqeri çdo bëhet. Do bëhen zgjedhje re apo do marrë këtë detyrë nga kryetari i bashkisë. Për të mbetur edhe pak në këtë pikë, shohim edhe do doja edhe një koment tuajin. Ka marrë për masa për te thjesht pushtetit qeverisjes vendore dhe rëndësisë që kishin këto zgjedhje, çështja Beleri, sepse këtu ka patur edhe futje të aktorëve të tjerë ndërkombëtar, siç është edhe Greqia, vendi fqinj. Që ka ishën prezente mbi këtë proces të Belerit. Ndikon në një politik të brëndshme apo qofte dhe mërdhënjet mes dy vendeve? Për mua të interferosh në punët e një shteti. Në këtë mënyrë, siç tashmë neve jemi të informuar, është më shumë se sa abuzim i të drejtës që ke në mërdhënjet ndërkombëtare me të tjera. Se si vepron legislativi shqiptar, se çfarë kuadër ligjor kemi ne, në qoftë se në të gjitha rastet, dhe veçanërisht edhe në këtë rast, siç që ne po diskutojmë, ai nuk bie në kundërshtim me parimet bazë dhe me dokumentat bazë, në të cilën trajtohen të drejtat e pakicave kombëtare, nuk ka asnjë të drejtë që të flasësh për të. Çfarë ka ndodhur me zotin Beleri? Të gjitha sa çon që ka futur politika, e ka bërë, jo, ai ka konsumuar një vepër. Prezumohet i pafajshëm për sa kohë që nuk kemi një vendim. Nuk kemi vendim, gjyqësor. Në fund të kësaj, le të presim të dëgjojmë se çfarë do thotë gjykata. Pasaj se këtë ja sajuan apo ja bën, etj., këto janë fjalë që ne mund të interpretime politike më shumë për konsum të brendshëm. Por nuk ka asnjë vlerë referuar asaj që është thelbi i çështjes. Dhe në përgjigje të pyetjes tuaj, pasaj pikërisht përdorimi i kësaj çështje për qëllime të tjera, bile duke bërë deri në presione, do të thoshë, të tilla siç thonë që nëse ju nuk bëni këtë, nëse ne do bëjmë këtë tjetër, për mua këto të gjitha nuk janë sjellje normale në nivelin e marrëdhënieve midis vendeve, midis shteteve, midis popujve të ndryshëm. Jo, secili ka rregullat e veta, rregullat të cilë nuk duhet bëhen ndesh, as të godasin, as të defavorizojnë, po as të mbi vlerësojnë të tjere që janë pakica kombëtare dhe vetëm kaq. Dhe sërish do të doja të perifrazoja të shkëpusja disa nga gjetjet e pikërisht në tuaja nga indikatorët edhe regresja apo progresja apo mbetja në vënde këtyre standardeve të moderuara. Këtu zgjedhjet reguan në fakt në praktik që sërish në aspektin qoftë të votës e lirë, të një vullneti demokratik që ua adreson edhe kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, në fakt kanë treguar këto zgjedhje që janë devijuar, në një formë apo tjetër janë manipuluar. Specifikisht ndalemi tek rasti i Rogozhinës tashmë, është vendosur që do të përsëriten zgjedhjet atje. Së shpejti do të ketë një vendosje edhe për Bashkinë e Kuksit. Çfarë tregon hapësira ligjore për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve sipas afateve? Është për mua një situatë në kuptimin ligjor normale, çdo më të normale. Ata që kanë patur të drejtën për të administruar procesin, nuk kanë zbatuar ligjin, e kanë shkelur ligjin. Ata që kanë patur detyrën dhe të drejtën, për të denoncuar një shkelje të tillë, e kanë realizuar një gjë. Ata që kishin detyrën pasaj për ta gjykuar nëse ndodhi me apo përpara një shkelje të tillë, e kanë gjykuar dhe kanë marrë vendimin. Këtë parashikon ligji. Kjo është zbatuar rezultati i cilit fundi cilit është vendimi për mosion e rezultatit të zgjedhjeve në Rogozhinë dhe për sidhen zgjedhje për kryetar bashkie në këtë bashki. Është fare e gjitha ky është një proces normal, referuar kërkesat të ligjit dhe sjelljes ndaj këtyre kërkesave, qoftë subjekte ashtu edhe të institucioneve përkatëse. Pra nuk duhet na çuditë kjo gjë, apo jo. Se në të kundërt nuk e parashikoni fare ligjin gjë të tillë apo jo. Ne jemi të ndërgjeshëm që mund të ndodhin para këtyre situatave dhe duhet jemi vigjilent, ti denoncojmë dhe pastaj ti dënojmë. Kjo e fundit është shumë e rëndësishme përveç të tjerave për mua. Çfarë do bëhet pas kësaj me ata që shkelin ligjin? Po. Si do veprojnë institucionet, se shiko, jemi përpara një vendimarrje e cila ka çbër një proces zgjedhor në një njësi të tërë, apo jo. Që do të thotë efektet e saj janë shumë të fuqishme. Që do të thotë veprimi i kodit penal, ndaj atyre që janë shkaktarët e kësaj situate, duhet jetë
i rrept mbi ta në maksimumet e mundshme që parashikohen në kod duhet veproj. Ë, ai mbi ta. E, unë nuk kam dëgjuar gjithë tashti, paresim të dëgjojmë se kush është marrë, ë, nën hetim për një vepër të tillë penale, e cila nuk ka më tashi për të, po ke prova apo s'ka prova, jo, vepra penale është konsumuar për sa kohë që gjyqësori, kolegji zgjedhor, mori vendimin dhe e quajti të pavlefshëm procesin zgjedhor, duke u nisur nga parregullësitë e këtij procesi në qendrën e votimit në këtë Rogozhin, po, në një nga qendrat e votimit, qendrën e votimit në institucionin e riedukimit në Rogozhin. Vuajtjes së dënimit, po. Pra, ka shumë rëndësi pasaj se çfarë qëndrimi sa dhe si institucionali zbatuese do të jenë në krye detyrës. Apo se nuk ka rëndësi fare se po por i bëjnë edhe njerëz zgjedhjet në Rogozhin. Jo. Ajo ka shumë vlerë për qytetarët, komunitetin e kësaj bashkie, por në të përgjithshme për ne ka shumë vlerë, ballë për ballë asaj se sa dhe si ne dojmë të zot që të zbatojmë kërkesat e shtetit. Nëse në aspektin penal, profesor Kume, shkon paralelisht me standardizimin që përcakton, po themi reforma drejtësie dhe kodi zgjedhor për mbajtjen e zgjedhjeve proceseve të tilla. Çfarë ndodh? Tregon që nesër apo në zgjedhjet e ardhshme mund të shkojmë drejt progresit për të vendosur kufit dhe për të monitoruar, se ne kemi dhe bilbil fryrsat parashikuar. Problemi është se sa efektiv kanë qenë spaku, këto, edhe shumë element tjerë që janë futur në reformën e zgjedhjeve. Rrugë, për mendimin tim, ndër të tjerat, më të rëndësishmet, në të cilat duhet ecur në mënyrë të vazhdueshme për të arritur objektivin, pra zgjedhje demokratike. Dhe këto dy rrugë janë. Ndërtimi i mirë ndërtimi i gjithë kuadrit ligjor, nga një anë dhe nga ana tjetër, realizimi në nivele sa më të mira të mundshme të zbatimit të këtij kuadri ligjor, që do të thotë plotësim të detyrave të gjithëve, dhe të gjithë aktorëve që marrin pjesë në një proces zgjedhor dhe këtu kanë parasysh qytetarin, zgjedhësin dhe deri tek institucionin zbatuese, SPAK-un e kështu me radhë, policinë e shtetit, administratën zgjedhore të gjithë. E në çdo rast kur përballemi përpara një situate e cila denoncohet si situatë që ka prodhuar produkti që janë në kundërshtim me kërkesat e ligjit. Pra denoncohet nga dikushi. Dhe kjo, nga kjo në nuk mungojnë, ka shumë. Sidomos, garusit, partit politike e kanë një ndër kryefjalë të sjelljes tyre të gjithë, sidomos pasi del rezultati. Por përveç tyre kemi edhe shumë grupe qytetarësh dhe qytetarë që denoncojnë gjithë të tillë. E, është e rëndësishme që të bëhet kjo punë. Natyrisht, vlera saja, pastaja, fillon të materializohet vetëm në qoftë se ajo nxit dhe bën që të shkohet deri në fund gjës në përmjet veprimit të institucionalisë zbatuese. Në gjithë të proces, ne kemi vepruar mirë, me vullnet dhe me dëshirë, dhe kemi ndërtuar një legislacion jo të keqë, por kemi shumë probleme në zbatimin e ti. Në zbatimin e ti prej të gjithë, nga ne qytetarët, apo ja se ne jemi, ja, kur thuhet, shit bere votës, kush e shet votën, ai që e ka, kush e ka, ka qytetari. Ja, edhe deri tek veprimi institucionalisë zbatuese, dhe ne i dim të ashtu se sa dhe si është vepruar me denoncimet që janë bërë, me dhjetra denoncime, se sa prej këtyre në fund fare, kanë përfunduar atje ku e parashikon legislacionin. Kodi penal të këne, ne kemi shukha një kapitull të veçan në kodin penal të Republikës së Shqipërisë që trajton vetëm shkelin e legislacionit zgjedhor. Është shumë kjo në aspektin formal, juridik, domethënë në ngrehinën legislative që ka të ndërtuar një shtetë, shumë një gjetil. Po kjo është shumë, ndërkohë është pak vullneti për ta zbatuar një gjetil dhe kemi shumë pak njerëz të cilët konsumojnë vepra të tilla dhe psojnë nga ky lloj konsumimi. Shumë pak. Kështu që për mua nuk duhet të themi që në qoftë se ka ndodhur kjo gjë dhe nuk është vepruar mbi të, pastaj themi ne jemi të pazot dhe se bëjmë dot një gjë të tillë, por të kërkojmë në mënyrë të vazhdueshme, jo vetëm të ndërtojmë rregulla sa më shtrënguese për ata që kanë detyrë për të realizuar. Pastaj po, këtu ndalemi tek çështja e vullnetit, pastaj profesor. Vullneti, po vullneti është se për të kërkuar ne kemi kërkuar, jo vetëm në këtë rast, po në disa raste të tjera legjislacionin e kemi shumë të mirë, problemi është zbatueshmëria pra. Vullneti në kuptimin e përgjithshëm të fjalës është
një cilësi e mbarë shoqërisë dhe jo vetëm institucionale. Ne mund të ndërtojmë shtet dhe një shoqëri demokratike kur veprojmë të gjithë bashkë dhe secili bën punën e tij. Natyrisht disa puna disa institucione është shumë e rëndësishme dhe me shumë tepër efekte se sa të tjerat, si për shembull puna e administratës zgjedhore, është shumë e rëndësishme se sa sjellja e një kandidati ose e një zgjedhësi. Puna e institucionit lizbatuse e shumë e nësishme nga në njërë sëse puna e administratës zjedhore, por se cili për tyre du të bëj detyre ashtu si që a parashikon ligji. Dhe sa herë që ndohen për para rastrë kur kjo nuk bëhet, e kjo është problemi matë me cilin e përplasme, du të reagojmë. Se qëfar efekte mund të këtë reagimi tonë? Mos prisni që efekti të na bëj vazhdimisht entuziast, por në asim njërë nuk du të na bëj që të heqim dorë. Efekti i munguar i veprimit të institucioneve. Dhe kësa radhe pra letë presim se që do të bëjë institucionet në rasin flagrant të Rogozhinës, ashtu si kurse kasat duar denoncime dhe tjera që unë ma merë mëndja që s'kam për të qenë objekt i gjykimit, ose dhe në qofse, ose i trajtim nga institucionet nga spaku dhe deri në ne urojmë dhe shpresojmë të ndryshojë dhe të mosesim e këtë mësi. Sepse, si që thash, në kryetërës, përdoret kjo hapësirë nga të gjithë dhe shpesh përdoret dhe në funksion të luftës politike dhe jo të zbardhjes së të vërtetës. Faleminderit shumë, profesor, gjithë një, kënaqësi t'ju kem studio. Faleminderit, unë.